Atëherë, lidhje me faktin që a mund ketë paralelisht një hetim penal dhe një hetim parlamentar, Gjykata Kushtetuese është shprehur më parë, ka një vendimmarrje të vitit 2015, që dhe atëherë kishte një problematikë tillë, që ishte deputet opozitës që u drejtuan Gjykatës Kushtetuese, dhe Gjykata Kushtetuese ka thënë në atë vendimmarrje që nuk ka një përplasje mes kompetencave që ka Komisioni Hetimor dhe asaj që ka Prokuroria. Prokuroria kryen hetim penal, siç ju e cituat, pra merret me përgjegjësinë individuale të gjithë secilit që mund të jetë përfshirë në një vepër penale, ndërkohë që Komisioni Parlamentar edhe në vetë kuptimi që i ka dhënë Gjykata Kushtetuese disa raste, por dhe në ato që jep Kushtetuta dhe ligji, merret me hetimin e përmirësimit të procesit ligjvënës. Pra, që si referohemi pjesës së backupit që mund këtë bërë një punonjës kushdo qofta i drejtorisë policisë, a është lejushme, a duhet reguluar kjo që të mundësohet backupi, pra a mund bëhet backupi sistemit TIPS, a mund kopjohen dëdhënat e sistemit TIMS përfshihen në një USB dhe pasaj të përcillen kudo? E gjitha gjë që ndodhi dhe me Elbenin me patronazhistët. Pra, a duhet, a mund të jetë një njerëz që të ketë akses në këto lloj sistemesh që të marrë materialin me copy paste dhe pastaj të jetë vullnet në ti e qarkullon apo jo? Dhe pse duhet ta bëj këtë në dy të natës me ID-n e një punonjësi tjetër, ëh, nëse ky është një proces transparent? Sa i përket, domthonë, për mendimin tim Komisioni Parlamentar këtë do të bëjë, dhe me sa kam parë nga qëllimi i Komisionit Parlamentar, nuk është që të marrë persona përgjegjësi penale, sepse bie në ndesh me kompetencat e një organi tjetër. Por do të hetoj gjithë procedurën se si janë cënuar dhënat e sistemit TIMS në Shqipëri. Dhe në momentin që do arrihet një rezultat që ka pasur një cënim, detyrë parlamentit, përveç se të referoj për vepra penale prokurorisë përgjithshme apo drejtuesit SPAK-ut, është dhe përmirësimi i legjislacionit në fushën e mbrojtjes së dhënave sa i përket sistemit TIMS. Pra kjo është detyra e Komisionit Hetimor. Patjetër që do të rast dëshmitar dhe gjitha mundësitë që ka një proces administrativ, sepse në fund fare është proces administrativ dhe jo proces penal, ndaj është krejtësisht e lejushme dhe nuk bie ndesh. Si që tha dhe zoti Gështenja, edhe në rastin e incineratorëve, ishte një çështje që ishte në hetim penal nga SPAK-u, por Komisioni Parlamentar rezultoi me sukses. Pavarësisht, po, në atë moment, edhe tani, duhet të kemi parasysh, me sa dëgjova zotin Ballas, edhe unë e dija që kishte kallëzim. Zoti Balla nuk tha kallëzim, po tha referim. Tani kjo është luash me fjalët, sepse në prokurori nuk mund të çosh thjesht letra aq më tepër kurrë institucion shtetëror, por ti çon kallëzim penal. Se dim dhe institucione që qojnë indicje për vepër penale, sepse duan të mbrojnë veten. Por ideja është, në momentin që ti referon dhe ke dyshime se një institucion të caktuar është kryer një vepër penale, ti ke quar kallëzim penal. Pra, pavarësisht faktit se ka një kallëzim penal, kjo nuk e ndalon Komisionin Parlamentar që të ushtroj veprimtarinë edhe më gjerë se sa hetimin penal, por që nuk merr askënd përgjegjësi penale.